Në rregull thash, unë me të ofendu nuk të ofendoj, më ke ofendu është problemi jot, ja kërkon falje, prap. Nuk kërkon falje, jo një herë, po disa herë. Jo, nuk kërkoj në falje, që i të thonë, më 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 shtin, e, më shtin me thonë se të këmë kërku falje, falje s'këmë jo, kërku. Jo, thash nuk kërku kërku falje, edhe më ke ofendu së disa herë, jo një herë, po disa herë. Avnea për në nga, në atë për në reklamë. Nuk është natyren me ofendu, unë të kalzoa, thash, ku marrë dhe djetë, ja ku marrë original, jo, si si jorgë, jo, ti po menuash me gjujtë pluan syve, po jo mus ma gjungë kësen, se vetë sa ma vërtëtove të projmi se nuk jorë vetë vitja. Nuk jorë, jo, jo. Nuk i vetë vitja. Nja një afë ke i ma vunë, ke mujtë me shku me vetë, plëtë njerëzë më. O, nuk kam nevoj me vetë, o në kërkone. Nëse ki dyshime dhe aludime, nëse ki edhe dyshime. Njerëzë të tu nuk shojë, njerëzë të tu nuk mujtë me shojë. Kitë mujtë me thonë, o, këtë joli mirë, këtë joli kështu, bla, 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 tonë folin mirë. Po, amu, ke mujtë me shku. Po, ti nuk jorë këto vetë vitja, ti jorë me fjallë të tjirëve që kanë thonë hinë si kena më të votu. Këtë sënë ka mërë veshë edhe publiki ja se tia momentin që thanë Azimi dhe ty fit me të otri se njerës dhe tu nuk ta ka dhe vote. Kjo është trilemi joti, i ki 50 zonëta, 70 kolik, po nuk ta me thonë që mund është. Me kriju mjegëll në opinion publik, a mësë me kriju në mjegëll në opinion publik, se unë kom identitet, kom background, kom bagaj. A më në shpak se edhe te orë të mund me folë për veta, më së folë për publikin, se publiki mund me po në sy ndryshe, këto ndryshe, po nërmal që gjithë kam si të kjerë, po së me po në tonë, po beshë më në lapetit në opinion publik, po nuk më përqenda, po nuk më ka vërtetu, po nuk më ka vërtetu, se orë me fjatë të tjerëve. A më përpublikin, po ti nuk je vetë vetja, ti nuk je. Vesh me vendimet mija, se në fund fundi ti e ke qu aplikimin WhatsApp e jo dikush qeter, që ka që? Aplikimin kënë që ka që? Une, për veti, ti për veti. Po, nërmërë është ajo se jo, në gjyshës ku mujtë mja bo. Ja këmë bo valojnë, po se këmë prurë. Mirë, po kjo, i kisha dosh me dollë pak ma shumë të jashtë asoj që me ndosh me kënë këshën vetë vetja, se nuk je vetë. Dhe më thonë dhejtë tash s'ke po kur gjë pozitive, apo? Pozitive është të o thash, pozitive atë të është e ti me lutë luen shumë perfekt. Mirë, ajo s'është pozitive, se kur të unë e dojë s'ti me lutë. Jo, më pëlqej një se ti me lutë luen mirë, se t'asit prapë pikë tash. Mirë, falenderi që më dha opinionin tem që s'ke po pozitive. Unë bilet fakten, kum pa reflektim sot, po dhe ato e pas ke pas aktrim. Jo, ne kum po të burrit tem, ja o shpirtin, pra ta e po, ta ju këti. Jo, thallë që ka qeter, ku dalë në shtujti në shojnë YouTube. E ta Albionës, unë i ta shëtë Albionës, ku në që më pyke, Albionës, thash, më dhimet vetja eme që dëmtaj vetën teme, nuk du me mush, lukë në teme kële. Jo, po nërmën është ajo, unë e të kojë për vetën teme që dëmtaj me njës të pavlirë, zita me thonë ti i njeri për mu pavlirë. Se nuk kam gjak e fesë e fa. Edhe kjo është ofendim. Shumë, ju nuk është ofendim. Qysh, pëse atë po të ty shpirt bave, s'ka di në unë anë bave që tema që ka o vlo këtu. Dikush tjetër në vlerësa. Njëri pa, po, nuk më të rësan mund. Ti njëri pa vlerë për musë nuk kam fare fesë e fa. Ka është gjak, asë ku gjosë Nuk është në kulturën dame, nuk ty njëri që më ofendim. Që kasri oti, kasri oti është shumë gjoli mirë, me ndohet me krejt me po të mirë. Nuk më pëlqen ka njëse